Unë Flamur Shara nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Në videon e kaluar e kem kalkulu vektor produkten, do thëtë normalin, apo një vektor i cilë është këndrejt me vektorin A dhe B. Vektori A i ka komponentet 7,0,0 dhe B 1-3,4. Rezultati ka qenë nga vektor normalia me A dhe B 0-28-21. Mi kalkulojmë për mes skalar produktit nëse me dëvërtet janë 90 grad, dhe më thëmë nëse kemi një këndë drejt mes këtyn e dy vektorve. 7-0 plus 0-28 plus 0-21. Rezultat në gjithësësi 0. Vektor B herë vektor N 7-0-0 jo 1-3-4 1-3-4 herë 0 plus herë -28 plus 4 herë -21 rezultat në 0 plus 3-28 janë 60 6-24 84 dhe në fund -4-20 84 84 84 do më thonë 0. Kim të dyrë 0, dhe thot me të vërtet vektori n 0 minus 0 këtu -28 këndej dhe pastaj -21 të posht dikon ka posht këj vektor këtu, vektori n është me të vërtet kënd drejt me këta dy vektor a, këtu vektori a dhe vektori b është 1-3 këndej dhe 4 për pjet. Na, dhe thot, shkona nejtë poshtë.